Vazhdon seria e përplasjeve për çajirin e pastër ose të ndotur. Pak orë para mesnatës, kreu i komunës së Çajirit Visar Ganiu, i shoqëruar nga një grup qytetarësh dhe zyrtarësh, kanë mbledhur një kamion mbeturina nga çarshia e vjetër dhe nga aty në këmbë marshuan drejt objektit të qytetit të Shkupit. Prapa grupit të qytetarëve që udhëhiqej nga Ganiu ishte kamioni me mbeturina që ishte përcaktuar që të derdhet para hyrjes kryesore në qytetin e Shkupit. Me të arritur para hyrjes kryesore të zyrave të qytetit të Shkupit, qytetarët i jepnin instruksionet e fundit kamionit se ku duhet t'i hedhë mbeturinat. E gjithë kjo situatë monitorohej nga kreu i komunës së Çajirit Visar Ganiu, i cili më pas tha se me këtë veprim i dëshmuan Danela Arsovskës se si është të jetosh me mbeturina përreth. Në deklaratën e tij para mediave në orët e vona, Ganiu tha se druan se në Çajir nga papastërtia e shkaktuar nga higjiena komunale do të paraqitet epidemi. Mohoi akuzat se Komuna e Çajirit i detyrohet financiarisht higjienës komunale. Thotë se qytetarët e Çajirit momentalisht janë lënë në harres dhe jetojnë si në kohën e komunizmit, kur ishin qytetarë të dorës së ditë dhe nuk merreshin parasysh. Për këtë arsye ne na u blloku që në Drislla ta çojmë mbeturinën. Na u blloku ta grumbullojmë. Gjitha format që i ofruan Bashkëpunim Qytetit Shkupit na bllokoi, kështu që ne u detyruam me qytetarët sot ta grumbullojmë çarqinë e vjetër mbeturinat dhe t'i sjellim këtu që nesër zonja Arsovska para derës vet ta shohë se si është jetohet me mbeturina. Pavarësisht se po afrohej mesnata, vendi nuk mbeti bosh gjatë, sepse me të shkuar Visar Ganiu, aty erdhi e para e qytetit të Shkupit Danela Arsovska dhe grupi i saj. Arsovska tha se Ganiu po gënjen kur thotë se nuk i detyrohet higjienës komunale. Duke i komentuar këto veprime, e para e qytetit të Shkupit tha se Visar Ganiu është i frikësuar nga dokumentet që ajo posedon për ndërtimet pa leje që janë bërë në komunën e Çajirit, e të cilat Visar Ganiu në mënyrë të paligjshme i ka legalizuar. Pse nuk prite që të vi, unë po ti të boj dokumentet për të prezentuar falsifikimet e tua, kurse ti po ik. Saktësisht vetëm 3 minuta që ndrove. Iku në këmbë përmes parkut kur dëgjoj se unë po vi. Nuk di çfarë të them më tepër, vetëm më vjen mirë që sonte dëshmove se çfarë njeriu je. Po të ishe burr, do prisje që të vi dhe të tregoj edhe ty dokumentet të cilat i kemi dëshmi kundër teje. Nga përplasja mes dy taboreve, i dëmtuar mbeti shoferi që drejtonte kamionin i cili u ndan nga policia për identifikim dhe sipas informacioneve jo zyrtare, i është konfiskuar edhe mjeti për shkak të mungesës së licencave adekuate për transport të mbeturinave.